Kryetaria e komunës së Tetovës në një prononcim për televizionin Klan Maqedoni thotë se interesimi i qytetarëve për të vaksinuar është rritur ndjeshëm. Ajo i bën thirrje qytetarëve të rajonit të Tetovës që ky trend të mos ndalet. Ne kemi arritur që brenda 10 ditëve të vaksinohen mbi 10.000 persona, që sipas matjeve statistikore kemi qenë për brenda këtij 10 ditësh qytetin e Evropës me më shumë të vaksinime. Spitali i Tetovës gjatë valës së re të pandemisë është përballur me situatë alarmante, thot Arifi. Kan mundur që t'i mbajnë në ditë nga 120 pacient në përkrahje oksigjeni dhe plus 100, do me thënë në trajtim jashtë oksigjenit. Dhe e gjithë kjo në fakt ka treguar një kapacitet organizativ shumë të vlefshëm. Po ajo që është shumë e rëndësishme edhe një herë them. Nëse arim që qëllimin ton dhe qëllimi ynë është që brenda 10 ditësh të ardhshëm, ne të arim 50% të qytetarëve të komunës së Tetovës të jenë të vaksinuar. Edhe komuna e Gostivarit, sipas kreut Arben Taravarit, përballet me situatë alarmante. Siç thotë Taravari, për shkaqe politike, ka munguar një koordinim më i mirë me institucionet shëndetësore në nivel lokal. Komunikimi fatkeqësisht pasi ne jemi komunë opozitare, spitalin dhe shtëpinë e shëndetit e uthëtin praktikisht drejtorat të cilët janë të një partie tjetër, fatkeqësisht komunikimi nuk është ashtu si duhet, por ne i marrim të dhënat dhe informacionet prej Ministrisë për Shëndetësi, po gjithashtu i marrim edhe prej repartit të epidemiologjisë në komunën e Gostivarit, me cilët kemi raporte korekte dhe... Taravari për televizionin Klan Maqedoni thotë se shifrat e vdekjeve në vendin ton janë shqetësuese. Sipas tij, lë shumë për të dëshiruar edhe trajtimi i pacientëve nëpër spitale. Sinqerisht mbrengosin informatat që i marr prej spitalit, prej pacientëve, prej njerëzve të afërt, pasi që apo jetojmë në këtë qytet dhe i marrim informata se nuk ka oksigjen, nuk ka ilaçe, nuk ka materiale shëndetësore, pacientët trajtohen në mënyrë mizore, jo njerëzore. Braste vdekje është të cilët janë enigmatike fatkeqësisht, unë shpresoj se do vijë një periudhë dhe do duhet spaku të sqarohen këtyre njerëzve që humbin të afërmit e tyre pse ka ndodhur dhe si ka ndodhur. Sipas të dhënave zyrtare nga Ministria e Shëndetësisë, nga 10 gushti deri të martën më 7 shtator, në rajonin e Gostivarit ka ndryuar jetë 83 qytetarë si pasojë e komplikimeve nga COVID-19. Në rajonin e Tetovës gjatë periudhës së njëjtë janë shënuar 118 viktima nga koronavirusi. Nga të dhënat e fundit të Ministrisë së Shëndetësisë, rajoni i Gostivarit vazhdon të jetë me shkallën më të ulët të imunizimit, ku 31% e popullatës kanë pranuar dozat të vaksinave. Në Tetovë, shifrat e imunizimit shënojnë rritje në 30 deri më 40%.